Horoscopi në Top Albania Radio. Dashi, sot dëshironi të qëndroni të izoluar në shtëpi, të meditoni dhe të kujtoni ngjarjet e ditëve të kaluara. Ju gjithashtu do të planifikoni të ardhmen, dash, pasi ndjeni veçanërisht optimist dhe mjaft energjik për të ndjekur çfarëdo qëllimi që keni. Mos hiqni dorë. Demi, kujdesi për punët në shtëpi mund të sjellë në vëmendjen tuaj disa çështje vetjake për të cilat duhet të kujdeseni tem. Ndoshta disa riparime të vogla për të bërë ose do ju duhet të bleni të reja një pjesë të mobiljeve. Gjithsesi jeni optimist për të ardhmen. Binjakët, një grup me të cilin jeni shoqëruar më herët, por që e keni neglizhuar së fundi, mund të jetë në mendjen tuaj sot, pasi dëshironi të përmbushni detyrimet tuaja. Gjithashtu, po konsideroni përfundimin e një projekti afatgjat që ishte vendosur në pritje gjatë javës së kaluar. Gaforia, një sasi parash mund të vinë në rrugën tuaj fal firmosjes së një kontrate. Ky është një zhvillim pozitiv, gafore. Siguroni që të lexoni çdo fjalë në dokument para se të angazhoheni për ndonjë gjë. Gjithashtu është një kohë mirë për të kërkuar një kredi ose të plotësoni dokumenta për bursë. Luani, frika se mos dukeni keq para njerëzve do ju bëjë të stoponi hapat e përparimit. Mos keni frikë nga dështimi, Luan. Paniku ekziston vetëm në sytë të tjerëve. Thjesht mendoni për të gjitha ato që mund të arrini nëse do guxoni. Virgjëresha, zakonisht ju pëlqen ta mendoni veten si një person studioz dhe me logjik të fortë, por Virgjëresha sot mund të tekaloj vetveten dhe mendoj me shumë urtësi. Intuita juaj është më aktive se zakonisht dhe mund t'i paraprini një ngjarje. Peshorja, ftesat nga shoqëria ose mundësit për të marrë pjesë në aktivitete në grup do të kryqëzojnë sot rrugën e peshores. Marrëdhëniet me miqtë i keni të ngrohta, kështu që çdo lloj takimi që planifikoni do të shkojë mirë dhe do të jetë informues. Në mbrëmje pritet një takim romantik. Akrepi, jeni duke menduar për hapin e radhës në emër të zhvillimit të karrierës suaj, Akrep, dhe nuk jeni të kënaqur me situatën tuaj aktuale. Përparimi është në mendjen tuaj, është koha dhe momenti i duhur për të rregulluar planet. Suksesi është në horizont, por vetëm nëse punon drejt tij. Shigjetari, sot është një ditë e bukur për të marrë kohë për kënaqësitë vogla, shigjetar. Mund të ftoni edhe miq të shijoni bashkë një ëmbëlsirë. Mos harroni për kënaqësitë që natyra mund të sjellë, ndaj merrni në konsideratë të takoheni në një park ose pyll. Britsjapi, të kaloni kohë vetëm me një person të veçantë do jetë qëllimi i Britsjapit. Vorbulla shoqërore javë të fundit ju ka vënë në kontakt me shumë miq të vjetër dhe ju ka mundësuar të krijoni miq të rinj. Diskutoni bashkë planet për të ardhmen. Ujori, rastet e largimit nga shtëpia ju kanë ndodhur edhe shumë herë të tjera, por ngjarjet e sotme mund t'ju bëjnë që ujori më në fund të vendosë përfundimisht të zhvendoset në një tjetër zonë. Merrni në konsiderat ku ju bëhet ju më mirë. Peshqit, sot mund të befasoheni këndshëm kur kuptoni se jeni në situatë financiare shumë të mirë nga sa keni menduar. Gjithashtu mund të zbuloni një talent të fshehur për menaxhimin e parave, që nuk e mendonit se e kishit. Shpresat tuaja për të ardhmen duken më të bazuara në realitet se kur. Horoskopi në Top Albania Radio.